Live from Tirana. Live from Tirana. Ja ku jemi për ta filluar të mbar tamam ashtu siç duhet. Sa dëgjuam Wanna Be nga Baby Queen dhe nga ana tjetër e telefonit, siç e premtuam vetëm minuta më parë, kemi të ftuar zonjën Albana Nexhipi, që është ndër të tjera përkthyese dhe pedagoge, por gjithashtu edhe antare e panairit librit, antare jurisë në panairin e librit për këtë vit. Zonja Nexhipi, mirë se na bashkohemi virtualisht nëpërmjet telefonit në Top Radio. Është kënaqësi shumë e madhe, vetëm të dëgjoj tani në telefonin tim dhe kujtoj rinin që e kam kaluar në atë televizion për 12 vjet dhe më kujtohen shumë zërat e Ledionit, zërat e Enos, si më shumë, është kënaqësi shumë e madhe. Jam sot me juve në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit përzemërsisht Albana. Zëra që për ne që jemi të rinj janë modele. Kështu që kënaqësi e veçantë shumë edhe për mua dhe për gjithë ne që të kemi sot. Dhe do të flasim ndoshta shkurtimisht sepse biseda është telefonike dhe e dinim që ju keni shumë angazhime për që në studio në raport me panairin dhe me çfarë pritet këtë vit. Në radhë parë, si e gjeni ju vet angazhimin që keni me panairin këtë vit? Dëgjoj, pas një ndërprerje për hirë të pandemisë, panairi si vjetërëm, pra kështë fillon në dita e parë është sot, në orë 11 hapet, është dita e parë e panairit, është vërtet një ngjarje për të shënuar dhe një emocion shumë i madh. Besom, panairi umbajt vjet me shumë shtirësi, online, me disa takime që u bën aty këtu, mirë po nuk është një soj se si ta prekësh librin me dorë, si të ndjesh atë atmosferë, si të flitet për libra, si të ndjesh atmosferën e librit. Pra, mund të them më së bindu që kësaj radhe panairi i librit është me një emocion ndryshe. Pra, pandemia i ka dhënë këtë emocionin e fortë, që u shpresoj që lexuesi ta shijojë, ta ndjejë, si përshafoj prak librat, sepse janë të vetme dritare që na sjellin botën edhe aty ku jemi. Në mënyrë absolute, është një mënyrë, libri është një mënyrë për të jetuar një eksperiencë që ndoshta në realitetin tënd personal nuk mundesh dot ta hetosh. Kështu nëpërmes faqeve të librit thoshe diku një mësuese ime letërsisë, kam shkuar në vende që s'do të shkoj dot kurrë. Kjo është e sigurt. Dua të pyes pak në kontekstin e vet asaj që ofron qyteti Tiranës artistikisht. Ju si e gjeni këtë panajir? Se pa diskutim është një pasuri e jashtëzakonshme artistike për qytetin e Tiranës, për aq kohë sa i mbahet. Edhe pa diskutim që sjell dhe tërheq shumë njerëz rreth vetes. Është e bukur atmosfera e panajirit apo jo? Patjetër. Po jo vetëm atmosfera me libra është e bukur dhe thyen pak rutinën e politikës, agresivitetin që na ka karakterizuar këto ditë, gjithë betejën në PD, mediat flasin vetëm për atë. Unë duaj të thuaj që këtë javë, pra që nga sot që është 18 dhe deri në 21 kur mbyllet panajiri, të paktën këto 4 ditë të flitet për librin. Është mirë të flasim për librin, është mirë të mësojmë nga librat. Pra unë do doja shumë që kjo ngjarje kulturore të përqafohej nga të gjithë pavarësisht axhendave të tyre, pavarësisht axhendave që kanë në rutinën e të përditshmes. Nuk e di sa do ta bëjnë, sepse shqiptarët janë bërë pak sa pragmatistë, ashtu ë, shohin një çik interesin e afërt. Por unë them që po të investojnë pak tek libri, pak më tepër vëmendje, pak më tepër kohë, them që do na japë frutet mjaft pejt edhe si shoqëri, do na bëjmë më të mirë padyshim. Në mënyrë absolute. Albana, keni mundur po ju drejtohem në emër edhe thjesht fare. Keni mundur të shfletoni ndërkohë ndonjë libër të publikuar për këtë panajir? Keni mundur të keni impresione për libra që mund të publikohen? Kemi shfletuar shumë libra për këtë panajir, pra ne kemi një muaj gjysmë, dy muaj që vetëm lexojmë në sigurinë e panajirit. Unë nuk doja shumë të prononcesha për këtë pjesë, vetëm me zëra, me autore dhe me tekste konkrete, por ajo që mund të them është që ka libra shumë të mirë të shkruar shqip, madje nga autorë të rinj, jo vetëm nga ata tradicionalet që jemi mësuar dhe që dim që janë shkrimtarë tanë të mirë, por ka dhe autorë të rinj që janë zëra vërtet shumë interesant. Ka studime shumë të mira, të cilat mund të konkurrojnë në mënyrë dinjitoze me studimet që bëhen në mbarë botën, siç ka dhe përkthime mjaft fiksore. Dhe unë jam habitur nga dy, domethënë sepse dozo tipe pavarësisht se unë përkthej, unë kam mbi 20 vjet që përkthej, kam sjell mbi 20 ca tituj në treg i kam shqipruar. Sërish kur ti lexon një libër të përkthyer mirë, domethënë është një lloj nuk di ç'të të them, një lloj pa diskutueshme, patjetër. Lloj kënaqësie dhe një lloj habie, pra unë kam lexuar, ndërkohë që punonin për të përgjedhur librat, kam lexuar po them një çapërkthime që o zot
ta kanë punuar me fjalorin dhe o zot pasuri ka I fjalori ynë që ka ardhur përmes këtyre librave. Pa, pra ka dhe libra të përkthyer shumë mirë. Pra, do të thënë unë mund të them që në këtë panajir ata që do duan nuk I kanë vërtet libra me fjalë. Më të për mund të flasë pasi të mbaroj panajeri dhe për kur të shpallën çmime dhe këto, se nuk mund të zbuloj shumë detaje me të në vërtetën, por shqitëve nisësh me një paragjykim të caktuar dhe kur ti ledon të asaj e kupton që shkrimtari shqiptar paragjykohet keq nga shqiptarët, që ai ka shumë vlera dhe dita për tjelë shumë mirë, pra ka një del rëfimtari shumë të mirë, studuesit shqiptar janë shumë të mirë, respektojnë të tëre kriteret që duhet këtë një studim serioz, kemi studues vërtet shumë të mirë, si që kemi dhe përkthyes shumë të mirë, që I kanë sjellë ato tekstet kryeveprat botërore, me një koherencë narracioni fantastike, me një leksik të pasur, aq sa duket sikur shkrimtari e ka shkruar në Shqip. Fantastike. Un jam me sinqeritetin më të madh, jam befasuar, e kam shijuar si eksperiencë, një udhim shumë I bukur në gjendjen ku ndodhet sot libri shqiptar, dhe jam befasuar për shumë mirë, jam befasuar për shumë mirë. Fantastik Albana, mënyra juaj e të përshkruarit është mjaftueshëm e bukur dhe më shumë sesa aq në mënyrë që të na bëjë të gjithë të drejtohemi panajerit. Unë për këtë jam I sigurt. Nuk dua t'ju mbaj shumë gjatë sepse do të qëndrosh nga telefoni nuk është mbase shumë praktike, por dua t'ju them që përpara 8 ditësh kishim të ftuar një zonjushë së zonjë nderuar që ishte Ana Shkreli dhe folëm me të për çfarë do thotë lexosh. Pyetja ime finale dhe me cilën do doja të shprehet ju një mesazh për ta mbyllur këtë intervistë të shkurtër do të ishte pse të lexojmë. Kjo jetë shumë e shkurtër për të rojtur të tëra dimensionet që ofron. Dhe unë do thosha që përmes librit keni mundësi të bëheni president, kryeminister, të shëtisni botën, të eksploroni në mendjen e njerëzit, të njihni ato skuqe që as nuk e dini që ekzistojnë. Janë të gjitha mundësitë që këto të gjeni në libër, eksperjenca të njerëzve nga e gjithë bota. Vinë për mes reshtave, për të tërë ata që duan të njohin. Pra të lexojmë, sepse njohim botët e tjera që na rrethojnë, pasurojmë veten tonë me eksperienca që nuk kemi as mundësinë dhe as luksin ndoshta të shijojmë ndonjëherë, dhe pa tjetër që duke njohur të gjithë botët që na rrethojnë, të tërë eksperienca sa më shumë, ne të bëjmë njerëz më të mirë dhe më të mençur, dhe dim të jetojmë jetën tonë aty ku na I ka dhënë Zoti, më shëndetshëm. Faleminderit shumë. Nuk e di se sa e kuptova të juve, por sinqerisht me një libër ti mund të rrosh eksperiencën e një mbreti, dilemat e tij, mund të rrosh pjekjet e një presidenti, mund të veshësh petkun e një mësues, një personazh që mund ta duan njerëzit, mund të eksplorosh vende pafund. Dhe libri më vjen keq që teknologjia ka vënë pak poshtë. Librin, me të në përtetën. E drejt është. Por unë do doja që njerëzit, pavarësisht se celulari, iPad-i, kompjuteri, janë bërë tashi si krau I një tretë, dhe neve nuk kemi qartë të bëjmë, unë do doja që të bëheshi me 4 krah tashti, dhe në anën tjetër të mos lëshonim librin në asë një lojë mënyre. Albana, faleminderit shumë për këtë mesazh shkëlqyer dhe për këtë intervistë të shkurtër që mundën të bënim së bashku. Ishim me zonjën Albana Nexhipi, pedagoge, një lloj përkthyes. Faleminderit. Faleminderit shumë Albana. Shumë faleminderit. Shkëputemi për një spot shkurtër publicitar, pastaj rikthehemi për të folur edhe më gjatë për çështjet e panajirit. Live from Tirana.